Sot në ditën ndërkombëtare të luftës kundër korrupsionit, Komisioni Shtetëror për Parandalimin e Korrupsionit në Maqedoninë e Veriut dha një raport për punën e tyre gjatë këtij mandati. Në më pak se 2 vite, Komisioni për Parandalimin e Korrupsionit ka ngritur 713 procedura për korrupsionin, konfliktin interesash, verifikimin e pronës së funksionarëve dhe shkelje gjatë procesit zgjedhor. Komisioni vlerëson se po rritet besimi i shoqërisë në institucionet që luftojnë korrupsionin, ndërkohë përfaqësues të delegacionit të Bashkimit Evropian në Republikën e Maqedonisë së Veriut theksuan se për rritjen e efikasitetit të luftës ndaj korrupsionit duhet përfshir aktivistët dhe shoqëria civile dhe opinioni. Ndërkohë, një raport rajonal lidhur me integritetin e qeverive në sektorin e mbrojtjes, i publikuar nga Transparency International, e karakterizon Maqedoninë e Veriut si një vend me rrezik të moderuar nga korrupsioni.